Sektori I bujqësisë në qarkun e Shkodrës lëbër të dëshiruar. Refik Zagani, kryetari I sindikatës së bujqësisë dhe ushqimit, flet rreth kësaj problematike, teksa thekson se një shqetësim janë edhe kanalet vadidëse e kulluese që nuk janë pasturuar nga komunat. Sot për sot bujqësia është në nivelin që lënë për dëshuar. Kanalizimet qoftë në komunë të Pushatit, qoftë në komunë të Dajqit, qoftë në probleme zonë që përmyetja është në momentin që mund ndikojnë negativisht me rreshje të shumta, po pohet me rreshje do të kenë përmyetje. Nuk është bërë një pasim kushedi, në për komuna lënë për dëshu, kryetarë të komunave raportojnë pastrime radikale, por faktikisht janë letër. Efektivisht nuk ka. Kreu I sindikatës së bujqësisë thotë se rreziku I përmbytyjeve është I madh për zonën e Nën Shkodrës, duke qenë se institucionet përkatëse, si Bordi I Kullimit, Drejtoria Rajonale e Bujqësisë, nuk kanë marrë masat e duhura. Rreziku është shumë I afërt, sepse përmbytyjet rreshtet e shumta, pastrimi kolektori kryesor, që e dimë gjithë, nga trunshi I poshtëm të urës qelulit deri në dardhit në vilonin që quhet Via Rriollit, posu pastu, qohet o patacu me gjuhën e përbasht, si quhet bishti I larit, aty do të jeta problematike zona në Shkodrës. Pra, prurjet e shumta nuk I përballan aty nuk kanë rrymë. Qof Bordi I Kullimit, qof Drejtoria e Bujqësisë, kanë ndodhur edhe mishike thjesht, të rëndom. Nuk ka vënë edhe sot. Ndërhyrjen ka pak. Unë e kam një zonë do një zonin. Zagani foli gjatë mbledhjes së sindikatave dhe fushatës parazgjedhore që po bëhet, para se të shkohet në votim për kryetarët dhe pjesën tjetër të strukturës së sindikatave.